në raportet që kanë përcjell tek publiku kryeministri Shqipërisë Rama dhe kryeministri Kurti. Zotin Kushini, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje. Zotin Kushini, si e pat vizitën e zotit Ilir Hasanit, ministrit e jashtëm në Kosovë dhe takimin me Gërvallën? U tha se do të bashkërëndojnë politikën e jashtme, e cila për hir të së vërtetës, kohëve të fundit duke se i ka ndarë më së shumti Kurtin dhe Ramën. E, kam përshtypjen që ardhja e Iglit në kryet ministrisë, në base edhe nga që e njaf, është një profesionist që ka punuar në institucionet të ndryshme të Shqipërisë, brenda dhe jashtë vendit, dhe kjo i njaf ati një impakt tjetër në këta relacione. Unë mendoj që ardhja e ti në Prishtinë është mirë, sepse sikur ka pas një farzbeje të rënjet intensitetit të vizitave dhe ka pas, si që përmendët edhe ju, duke i sikur ka një përplasje ose të paktën ka një ftoje edhe në kanalit diplomatike. Por në gjë nuk du të harrojmë, unë duat të flasë si profesionist. Pa diskutim që përteja të në analistëve që kanë erë, kanë edhe qëndrime kështu një anshme, duhet të kemi parasysh që diplomacia shqiptare në periudat të ndryshme dhe por sidomos nga vitin 2008 në gjitha kanalet diplomatike, pavarësisht çfarë relacione ka pas ky kryeministër apo ai, kanë qenë të gjithë të instruktuar që të ndihmojnë Kosovën dhe të angazhohen. Çfarë dua të them? Koordinime në nivel të diplomatëve ka pas, por kur edhe në nivel të krye diplomatëve ka takime të tilla, kjo jep një impuls më shumë dhe nuk duhet të harrojmë si për Shqipëri, si për Kosovën, aleatët të natyrshëm strategjikë. Dhe fakti që jemi në kom, ne nuk mund të kërkojmë interesa as kom tjetër pos dhe mbështetje pos të njëri tjetëri. Dhe kjo më konfirmon një këthim të Shqipëris nga Kosova dhe unë mendoj që është një loj reflektimi ose një loj korrigjimi i kursit diplomatik që kam bëjë si dhe mos zotë Rama deri me rastet e Bajnskës. Dhe rastet e Bajnskës kanë bëjë që të ndryshoj Amerikat, që të ndryshoj BE-at, por të ndryshoj edhe Shqipëria kërshim Beogradit. Dhe në këtë relacion unë mendoj që dhe, zotë një Kushini, qëka mund të prodhoj nëse marim si të mërqenë këtë që ju po e thoni, pra që është një lojë reflektimi i Ramës dhe institucioneve në Shqipëri në raport me qështën e Kosovës, pra qëka do të ndryshoj kjo në raport me interesat në aspektin e politikës e jashtme të dyja vendeve? Ka shumë, si do mas, ne kemi nevoj në fakt për mbështetjen e Shqipëri, sepse Kosova ka aplikuar në Këshillin e Evropës, ne kemi nevojë në procesin e integrimit dimën e Shqipërisë, kemi nevojë për ekspertizë, kemi nevojë për mbështetje të ato vendet ku nuk kemi mbulim diplomatik, ku Shqipëria ka vetë është pjesë aktive, është pasaj gjitha organizatat e specializuara të KB-së dhe na duhet ndihma e saj, por nuk duhet harrohet. Në këtë moment është e jashtëzakonshme nevoja dhe komunikimi intern dhe i besueshëm i sinqert mes Kosovës dhe Shqipërisë për shkak se Shqipëria është antare e OSP-së dhe OSP-ja ju e dini që për çdo vit bën raporte të rregullta për zhvillimin në Kosovë dhe një element tjetër nuk duhet harrojmë që Shqipëria është pjesë e KB-së dhe mbi gjithë është pjesë e NATO-s dhe ngjarjet e Bajnskës kanë treguar që zhvillimi në Kosovë kanë etutje, kanë karakter të theksuar të sigurisë dhe për këtë bazë unë mendoj që Shqipëria mund jo në kuptimin që të ndajë informacionet konfidenciale të NATO-s, por për shumë gjëra mund na instruktoj dhe mund na ndihmoj dhe ky bashkëpunim mund të jetë i dobishëm në radhë të parë për Kosovën. Në anën tjetër, një Kosovë stabil e patyrshëm që është në interesin edhe Shqipërisë, edhe për planin ekonomik, edhe në planin e turizmit. Pra është një lloj simbioze interesave, por në radhë të parë kemi nevojë për të na mbështetur Shqipëria në proceset të cilat jemi edhe në procesin integrues evropian, edhe në çështjen e aplikimit që kemi në Këshillin e Evropës dhe në shumë procese të tjera. Në megjithëse që edhe Kosova dhe Shqipëria pa marrë parasysh sa do të zgjasë ky proces. Duhet të punojë shkuqi Kosova avash të përgatitet dhe të afrohet të çështjes së antarësimit të NATO-s. Ne e pam sot që e tha edhe sekretari i NATO-s, Ukraina kur më ofër NATO-s nuk është, kjo të regon që rëzim që po i
kanoset e Evropës nga Rusia, Ballkanit si pe kanoset nga Rusia e vogël ose Serbia, kërkon nevojën që ne kemi nevojë emergjente afrohemi me NATO dhe në këtë drejtim Shqipëria mund të jetë një pështetës i jashtëzakonshëm i Kosovës. Do të kemi kohë zonë Kushini, sigurisht edhe aspektet e sigurisë të elaborojmë një ditë edhe kur ju kemi këtu në studio më gjërësisht. Faleminderit shumë për inkuadrimin këtu në Infomagazinin Ndëruar. Gjithë mirë, faleminderit. Dhe pikërisht për aspektin e sigurisë do të flasim vetëm pas pak. Shqiptarët duket se janë